Do flasim për kritikat në përgjithësi. Sa jemi shoqëri që i pranojmë kritikat, sa jemi kritikues, në fakt, kush kritikojnë më shumë, burrat apo gratë, kush i përjeton më keq kritikat, sa din të jenë tendencioze. Gjitha këto do i diskutojmë pa dyshim edhe sot me tëftuar në studio, njës të fushës e dhe njës të cilat balafaqohen me tonë, në fakt edhe japin të tila gjatë përdishmëris. Para se të kaloj të këndi debatit, unë juftoj që shkoni të votoni në pollin e apër në YouTube, në pyetin, a i pranojmë leht kritikat, në opcionet po se jo, rezultatet të cilat do i komentojmë krejt në fund të emisionit, derisa fare pas pak, do të keni mundësin edhe të bëjë një pjesë e emisionit duke telefonua në numre telefonit plus 33 48 75 76 77, duke dhënë mendimet e juaja për temën që për e diskutojmë sot. A i pranojmë leht kritikat. E përmenda se do diskutojmë për kritikat në përgjithësi, për diskutu këtë temë gjere gjatë në kronë tim të djathtë, kam tëftuar psikologën Ibelinda Alili. Mirë mëngjes, faleminderit shumë për kohën, Ibelinda. Mirë mëngjes, faleminderit për ftesën. Në anën time të majtë për diskutu këtë temë dhe shumë të tjera, kam tëftuar Edona Osmani, producente e Raport, e cila në përditshmërinë e saj mirët, padyshim në fakt, merë dhe jep këto farë termi që përquajmë kritikë. Mirë mëngjes Edona, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesën. Në anën time të djathtë për diskutu këtë temë dhe shumë të tjera, kam tëftuar zakonshëm Vlera Hoxha. Mirë mëngjes Vlera. Mirë mëngjesim. Faleminderit shumë për kohën. Derisa gjithashtu në anën time të majtë, kam Valin, tashmë një orë për publikun, si dhe për mendimet e ti nga jeta e ti personale kryesisht dhe jo vetëm. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes edhe për ju e Vali. Ibelinda, po besoj paka shumë je njoftuar ndoshta edhe me formatin. Në fillim kemi këto përgjigje rrufe të shpejta. A i pranojmë leht kritika si shoqëri, po ose jo? Jo. Okej. Më pas edhe i elaborojmë më gjerë. Vlera, i pranojmë kritikat? Unë i pranoj, po si shoqëri mendoj që ma par i marim si solim personal, se sa një kritik ose këshilë. Okej. Edona? Unë mendoj se po i pranojmë kritikat, po ka shumë rëndësi mënyra që i pranojmë. Okej, mënyra se si i pranojmë ato. Voli? Ndërsa unë mendoj që edhe ashtu në fakt që shumë su me kalimin e vite dhe nga kush nga vjen kritika, mundet me qene edhe e pranueshme. Për ndryshe, si shoqëri, si njerë, si popull, nuk i pranojmë kritika. Okej. Sepse pajto me mendimin e Vlerës. Ka dhe të të rëndësi personi që jep ato dhe mënyra se si transmiton. Absolutisht që po. E Kjort, këto e në mendimet e para të panelistëve, të tëftuarve të ditës e sotme, pa nga kjo moment ne pranojmë telefonata edhe në Viber, në numën e telefonit të cilin tashmë dërëntina ka shfaqë poshtë ekranit, plus 33, 48, 75, 76, 77, për juve që përna dëgjoni për mes frekuencave të Radio 10, për i përsëris edhe njerë, plus 33, 48, 75, 76, 77. Po flasim për kritikat në përgjësi. Ibelinda, ishte mendimit se jo, nuk pranojnë le kritikat në përgjësi si shoqëni. Pse mendonë? E gjykuar nga pjesa e sjelljes ose e mënyrës se si na kemi tendencë me u vetë mbrojt në momentin kër dikush kritikon. Nga njerë, ndoshta dhe përshkak të naivitetit ose e mëjë me thonë edhe përshkak të mos edukimit në kuptimin e plot të fjallës në mënyrën se si japim një mendim personal, se ju vetëm kritik, kjo qënë pastaj në acarimin e bashkë bisedusit edhe mundet me kalu në diska që është personale, po, që mundet me umarë ndoshta dhe si solim, ndoshta dhe si loj kutadione, përveç pjesës kritikave, më thënë pjesa diskutimit njerë që alënë, me plët përgjithsie them, mënyra se si flosim ose adresojmë një kërkes në shumicën e diskutimeve tona si populot, mësën është në mënyrë urdhërore dhe nga njerë pasive agresive, duke mos e marë për bazë as pjesën e diskutimit ose personin që i ki për bazë ose mënyrën që ka jetë të kërku ose që ka jetë të dhonë mesaj. Kritika njëherit duhet me qenë forma ma e lartë e bashkëbisedimit në një shoqëri të civilizuar, sepse vetëm për mes
pjesës së kritikës na muaj me hec përpara si shoqëni dhe muaj me u vetdisu për shembull për një problem të caktuar. E qort. Në fakt etnitit mendim me Ibelindin ishte edhe vlera se si shoqëri në përgjithësi çalojmë te kjo pjesa e pranimit kritika. Pse mendon vlera? Nuk e di realisht pse, mendoj që jemi ndoshta një ndër të vetmit që duhet mas pari mi kërku falje, që mos me marë personale, para se mi a dhu një kritik ose një këshil, nuk e di me qka ka të bëjnë, ndoshta me atë që ma mirë është me qenë, me na bu rafsh një mënyrë, sësa me na tregu drejt, edhe o njëm për atë që e tha dhe psikologja i Belinda, që një njëre që të kritikojnë është forma ma e mire bashkëbisedimit dhe bashkëpunimit për çka dhe qoftë, si në shoqëri, si në punë. Unë për vetë e realisht i vlerësoj, se mendoj që qaj për sëmë për do më po mu ma mirë se që jam tani. E kjortë, në fakt, para se të kalonë tek Edona dhe ta elaborojnë përgjigjën e soj, lidhur me temën që për e diskutojmë, Regjina më bëtë ditur se kemi telefonatën e parë për ditën e sotme. Të marim dhe një mendim të një shikusit që të plëtsohë ndashta i tër paneli në përgjësi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Prej nga për nga telefonon? Në Afrimi, nga për e kozit. Na vje shumë mirë, zëtëri Afrim. Po besoj dhe po shpesoj shumë e ke njës ditën mirë sot. Mirë, mirë, nuk është këtë fem derit. Që mëndon për temën që për e diskutojmë sot? A i pranojmë letë kritikat? Po mëndonë unë si person, përëmisht, a? Po, në fillim e shjunë, pak. Në përgjësi të shëqërinë, do është. Po, ne po diskutojmë në përgjësi, nuk është se kemi ndonjë masje, ndonjë punim shkencor lidhur me këtë aspekt, po, si e shohim, so e shohim ne se jemi shoqëni që i pranojmë deri diku letë ose jo kritika. Po, mendoj që fillimisht kritika që të ndonjëherë nga njëherë është ajo që ka duhet të tërësi, është realitet. Realiteti mendoj është që kritika shumëherë nuk pranohet mirë nga njerëzit, të se zakonisht jemi një shoqëri që ma shumë kemi që me na lavdru, edhe kur nuk është ashtu, se me na kritiku edhe kur e dim që ka drejt. Edhe pse kjo nuk është gjithmonë absolute, kuptohet, jo të gjithë njerëzit. Po, ka për jashtime, pa dyshim. Ka për jashtime, sigurisht, po më varet edhe kush pas kritikon. Për shembull, nëse një shok shumë i mirë, ose shoqë që ke raporte shumë mira, nëse të kritikon, sigurisht që e merë kritikën ma objektive, ma realiste, se me ndonë se ajë nuk këndë një qëllim. Nëse dikush kritikon që nuk e edhe fort raporte, sigurisht me ndonë që këpë po jam dhe një kritikën nga gjelizia, por në përgjithësi, kritikat nëse në konstruktive, sigurisht që kanë rol pozitiv në zhvillimin e shoqërisë edhe të individit. Sepse kuptohet gjithmonë se janë qëllim mira, se kanë qëllime të mira, sepse ato të më ndikun zhvillim, të më ndikun e emancipimin në çdo fushë tjetër të jetës. Që mendoj që si shoqëri nuk e pranojmë edhe as lehtë, edhe si njerëz, por mendoj që duhet me pranu, sigurisht kur ka arsye. Në përgjithësi, sa jeni person ju personalisht që pranoni ose jepni kritika? Po më thot drejtën me pranu, ndoshta pak më pak edhe më varet se thon nga kush, me dhon unë jam një tip që kam qef me kritiku kur e shoh diçka që nuk është në rregull. Ndoshta as kam drejt, po më mirë është me shpreh atë që po mendon, nëse nuk është të drejt, atëherë diskutohet, debatohet. E jo, nuk jam shumë tip i përkrah njerëz që heshtin edhe kur e shohin diçka që nuk është në rregull, sikur pajtojnë vetëm me të mirë me rrethin ato. Mos më prish me rrethin me shoqërinë apo me një e prurë që e ke apo varsësht. Është mi mi shprej ato, nëse nuk e ndonjë arë qëllura, do shta ma mire më shprej se me eshtë. E kjortë, do të një afrim falimderit shumë për kohën, pas një ditë të mirë. I lutëm. Ishte shumë knatësi. E dona dhe gjumë deri dyku edhe para folësini, cili rënditet në këto mendimet e Ibelindës edhe Vlerës, lidur më atës e si shoqëri kemi ma problematike pjesën e pranimit të kritikave, ndonë se ju thatë se deri dyku pranon. Po, në fakt, Blendi, unë e ceka që kritikat i pranojmë, po ka shumë rëndësi mënyra. Më pasë shumica edhe i pranojnë, po e kanë një siloj shfaqe që e bujnë mos mu vrej që është të pranu kritiken, po në fakt punën në përmisimin asaj kritike. Mu personalisht të më karasi në aspektin profesional edhe jetësor, me dhanë shumë kritika dhe me marë shumë kritika. Unë për vetë jam shumë e hapën të i kritikave, edhe japë shumë kritika për njerëzit. Po gjithmonë e zgjedhi mënyrën se si e japë atë kritik edhe varësisht prej personit, se dalën se cili personalitet edhe njerëzit nuk i pranojnë gjithmonë njëjtë kritikat. Po që unë personalisht, që atë përvojës tam, jënë përbalë më shumë njerëzit gjithmonë e kanë lypë
një kritik më fund. Okay. A mund të shpëmë të rrugë qëto e bona mirë, a keq okay, kënë regull, kjo, një, a keq një mendimi kjo... cili mos ne ka me ndiku për besoj në zhvillimin profesional ose jetësor, varse shprej edhe mendoj që si shoqëri në gjdo aspekt, në gjdo rrethon, gjithë shka që bojmë, kemi qef me marat komentin pozitiv ose negativ, atë kritikën për me epok. Komentin pozitiv, deri diku pajtohë, ma të negativ, në dhem pak, besoj. Me mbajt për vete atë negativ. Se zakonisht jemi të prirur me kërku diçka që na kemi dëshirë me dëgju atë. Okay. Po e para, do më thënë pjesa tjetër, kur të ipet kritik, do më thënë kuptimin e plot të fjales, ju vetëm për përmirësim, se nuk jenë kritikat gjithmonë në aspektin e përmirësimit, kritikat jenë ka njerë dhe në aspektet tjera. Po që prapi çdo është me i pranu, sepse nuk do më thonë që është e vërtet personi që ka është katë kritikon. Po jo, po jo gjithmonë një kritik që ndronë ose jo. Po pas ka është e kritika tendencioze, cilën kemi me diskutu. Që pjesë kemi fështirë me pranu, okay. Se pranojmë heqë, si shështëni e si populon. Thënë, idén e një mendimi ndryshe se le ma kritike kemi shumë fështirë me pranu. Kjo është, Ibelinda, në fakt edhe Voli ishte deri diku i mendimit të Ibelindës edhe vlerës lidhur me kritikat, ndonë se përmende nëse nuk gaboj se i pranon kritikat vetë. Kë opinioni jem, ndoshta se përket të kritikës, ka arrit marrë me një përfundim që një person në qovë se bëhet që dikush më jep një kritik, unë përbësej që personi që e ki për bal është dikushi, edhe ka tendenca ndoshta me kon dikushi, po du me u lidh me Edonën që ose mundëm, është shumë e vërtet për gjithë shka që tha, sepse një kote gjatë nga ra shumë me e punu me Edonën si producente, edhe po ashtu e gjeta vete në mes rreshtave kur tha Edona që dikush e ka tendencën kur ja jep kritikën mundohet me shfaq një lloj këshëty sepse kur më ka kritikuar Edona i kam thënë haj besë kur gjë nuk është. A në fakt të nesër më ndoshta përmes kritikës së Edonës ose kujt do tjetër si gazetari i ri kam reflektuar, ama unë e thash në fillim që tash e di i kam ndoshta specifik prej kujt më me marr një kritikë që mund do këtë realisht që qatë kritikë edhe në qësë është pak me gjutë ashpër, mund dhe me cilësu që qaja kritikë është ma e duhura për jem, mm-hmm. Për mu në fakt. Okay. Tash më, nuk e di, këto kritikat pra po e tham që shpesh dikon mund dhe me o dokë që janë keq, mund dhe më kanë dokë, unë më konë njëri që ku më reagu, sepse në rast që më kishton mu i Belinda, për shumë dhe që kanë ku më thoi, i Belinda është të më pas i nati edhe s'ko kush që ma hek. Okay. Edhe ka ndodhë që e ku më folin, është ta me kolega, thomë rejo se e ka për të mirën tone. E s'kum dit me perceptu ta mën qka është kritika, okay. Diri sa ju mbo vetë kritik edhe okay. Me përme pranë kritikë. Po i përmend dy prej tema për cila kemi me diskutu, sa jemi autokritik në përgjësi edhe pjesën e kritikave tendencioze që shpesher nuk janë të tila, mirë po i pranojmë si të tila. Unë fakt ju ftoj që të shkoni të votoni ende në pollin e opër në YouTube në pyetjen sa i pranojmë lehtë kritikat. Në opsionet po ose jo, rezultatet do i komentojmë së bashku me tëftuarit këtu në studio. Derisa gjithashtu vazhdoni të telefononi në numrin e telefonit +33 48 75 76 77. Ibelinda po besoj varësisht prej situatave të ndryshme edhe kritika din të jenë të ndryshme. Kush i pranon, beson ose mendon fakt më lehtë nga përvoja personale, ndoshta edhe në aspektin e psikologës, kritikat, meshkujt apo femrat janë më të hapura në këtë drejtim? Nëse kishmi me mujtë me ndonë ndoshta në gjini edhe këtë pjesën e kritikave. O blendi njerë nuk më para pëlqen të ndoj njerëzit, na jemi të gjithë njerëz. Ideja është se kush kritikohet më shumë, ata që kritikohet okay, po, më shumë. Po ti kalove në pyetjen tjetër, kush kritikohet më shumë më fal. Me i pranu ndoshta kritikat më shumë se janë në atë targetin e kritikave. Okay. Tash si njëjtë, do më thënë dhe gjinia femërore ka tendencë të kritikoj shumë, po dhe gjinia mashkullore ka tendencë të kritikoj shumë. Në që se më kërkojnë të hy në pjetkun profesional, mm-hmm. atër i bje që femrat kritikojnë në aspekt nështa në mënyrë më të zëshme, më shpesh, edhe bëjnë ndoshta nga njerë nga ndjesia pasigurisë ose nga ndjesia e ides që gjëja për cilën janë duke kritiku kanë tendencë me e po ma mirë, ose kanë tendencë me e po ma lartë për shembul, ose kanë tendencë me e po në të gjitha aspektet për me u advancu diçka. Ndërsa
Gjinia mashkullore janë më të rëndë ndoshta në aspektin e kritikave, e dhënjes së kritikave. Dhënjes së kritikës. E pranimit kritikave i pranojmë dy polë, jemi dakord. Kritika është e ka pak më të lehtë ndoshta. Mi pranu kritikat, po them janë aty. Okej. Okay. Si baraz, mendimi jam personal. Okej, okay, pa ndërsa pjesa e gjinis mashkullore janë ndoshta më potent në dhënjen e kritikës, nganjëherë kanë dhe të pa vënda. Nga njeri kanë edhe të qëlluara, po janë, si më thënë, më pasiv agresiv, për shambull. Okay. Kështu dhe ndryshe s'bën. Okay. Ndërsa, ideja për me e kritiku nuk do më thonë me jap mendim. Ideja për me kritiku do më thonë më shvesh për i qati mendimin, që se jetë të dhonë kritik profesionale, me adresu dikunda dhe me mbështet, që se jetë të dhonë kritik në aspektin e shoqërisë, gjithmonë dush me pas parasysh mënyrën e dhënjes së mendimit tënd, për shembull, edhe gjithmonë duhesh me e cek që është mendim personal, që s'do më thonë që është mendimi shumicës në përgjithësi ose padyshim se po. Në rregull, në fakt morëm edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi për juve. Mirëmëngjesi edhe për juve, prej nga po na telefononi sot. Faleminderit. Prej Norvegji, po me një telefon të Kosovës. Nga Norvegjia, pas kemi në Kosovë. Kësaj rrugë. A jeni mirë, si po kaloni? Mirë, faleminderit shumë. Po shpresoj shumë e keni nis ditën edhe ju mirë. Po mirë, faleminderit. Në Kosovë, më sapo e kuptoj, çen keni? Po. E na vjen shumë mirë. Shpresoj me pas pushime të mira. Shumë faleminderit. Për kritika deshta më thonë që përgjithsisht si popull histi pranojna. Pse mendon? Ka me raste. Se gjithmonë kur kam jap një kritik personave sa këtum, më ka bën a sa ku ke mirë për gjykatëse. Okay. Nuk e ka vlerësu kritikën. Po, okay. Prap se prap na duhet një vedisim, nuk do të më dorëzu, prap do të më kritikue. Nëse nuk a bëj Rema, apo? Po, pa tjetër. Rema, ju soj pranën i letë kritikat në momentin që i jep dikush nda jush? Për zotin i pranoj unë shumë letë, shumë jam në tip që i pranoj i letë kritikat, po vart ashtë ja e zbatoj ajo të gjithë që me ka jap. Okay. Amo i pranoj. Varsisht prej kritikat. A mendon që nga njëherë kritikat, varsisht edhe prej personit, din të jenë tendencioze deri dikun? Po, mund me kanë. E kjo. Mund me kanë. Krejt për fund para se ta mbyllim linjen, kush mendon se janë më kritikues? Femrat apo meshkujt? Unë mendoj që i femrat. Femrat janë më shumë kritikuese. Po, kush i pranon më lehtë? Se femrat din ma mirë din, për që ata dhe kritikojnë. Okej, okay, ma mirë din. Janë ma të hapura për okay. Kritika. Okej. Okay. Meshkujt jo, meshkujt kritikojnë qaqë, edhe kur kritikojnë, i ka kritikat ma të vrashta, ma... Pa bazë po mendon? Urna? Po mendon që janë pa bazë, pa argument? Jo pa bazë, po dy qyshe kritikojnë, po nështëta nuk e menojnë mirë që kanë kritikua, kupton? Okej, okay, që i bie që janë pa bazë. Jo, ashtu. Pak, shako. Faleminderit shumë, Rema, për konë. Heq kur gjo, ka nëjë kukur. Pushim të kënë shumë në Kosovë. Faleminderit juve, e to. Dëgjumë, e doa një tjetër folës, nga dëgjusë, në fakt, nga Norvegjia, që kësë radhe e pas kemi në Kosovë, dhe ishte të mendimit se deri dikun nuk pranohen letë kritikat në përgjithësi. Po, Blendi, na e patëm dy telefonata, të dyja rastet thanë që nuk pranohen, po, kur u pëtën, a i pranoni jo, po, që i bjen kjo, do më thona, për tjertë mendojmë që nuk i pranojnë, a vetë jemi të hapën për mi pranu kritikat. Okay. Apo, në mendoj që si shoqëri jemi duke shku rreth asaj që po hapemi rreth kritikave, debateve të ndryshme, jemi pak më të hapur. Sa i përket gjinis, unë mendoj që femrat janë më kritikuese dhe më të kritikuara. Por nuk mendoj që edhe meshkujt kanë kritikat pa baza. Në shkak se ata din të jenë profesional, din të kenë kritikat me vend, po din të kenë edhe kritikat tendencioze, kjo ndodh të dyja gjinit. Të këtë dyja gjinit. E përmendëm fakt diso herë edhe i Belinda e potencoj se janë më të kritikuara në shumë të në rasteve femrat. Për shka me ndonë e dona, për shka këtë mendësis në përgjësi që i kemi, sepse për se cilin veprem, për se cilin gjo që e bojnë, kam përshtypjen që kritikohen më shumë në raport se djemët në përgjësi.
Ka të bëj mendësia deri diku. Po, ka të bëj mendësia, edhe ka të bëj ajo se gjithë pak a shumë femrat i shohin si qenje të buta, edhe ma lejt jep një kritik një femrës, okay. Që e paramendon okay. Se mundet me reagu ma bët, mm-hmm. Se sa diku i si që e tha edhe vlera më herët, jemi popull që duhet me thonë, më falë po më se merë personale, unë po mendoj kështu. Para prakesht duhet të kërkojmë folje, mm. Para se ta japim një kritike për mendje dhe vlera. Vlerat e jetë njëtit mendim ndoshta me i Belindën edhe e Donën lidhur me atë se femrat janë më kritik, pranojnë më shumë kritika derisa dhe japin kritika për tjere. Prej që ke bu pytjen, ka shtu mendu që pytjen me gjini, se ojnë realisht nuk kanë vla dhe se kom pat mardonjen bab me në të biren që shmu okay. Me qenë dhe sa i kështu në kritiku, edhe nuk kam kështu shumë shok me pa njën i tjetrën, njoni prej juve ma të regoni mas ne i soj pranoni seriosisht, po që po Blendi, unë mendoj që femnat prej natyre son që përgjykohemi për çdo gjë, si tek veshja, tek puna, qka postojmë, qka bojmë, si silemi, mendoj që jemi mësu më me marë kritikën shumë më letë, se sa ndoshta një mashkull që është edhe ko gjë e fështirë dhe mi dhoni kritikë, se realisht nuk është që përgjykohen shumë, po që kjo është mendime, ndoshta që kjo paragjykimet e një pas njëshme na kam bo dhe me qeni mune ndaj kritikav, mm-hmm. Nuk kam pa shumë femra që reagojnë edhe shumë keq, okay. Mendoj që i pranojnë lartë. Tash për me shkoj, tash nuk e di. Kush janë kritikues më shumë si pas juve, Vlera? Edhe femra din me kritiku femra tjera, realisht. Po që është edhe me shkoj që gjithmonë kanë tendencë me e paragjyku një femën edhe mm-hmm. Me komentut sidomos në rrjetet sociale. E qartë, po do ndalim tek pjesa e rrjetet sociale, padyshim ta trajtojmë si temë të vetme. Val, çka mendon pikërisht tek pyetja e njëjtë para se të kalojmë tek nëse flasim për raportin burr-grua ose nëpërmjet gjinive, unë mendoj që meshkujt po ashtu, por nganjëherë kë kur e kritikon dikon, unë mendoj që kthehet në paragjykim, edhe ne meshkujt nuk kritikojmë, nuk dimë me kritiku, po paragjykojmë më shumë. Deri atu dikon, edhe unë mendoj që më nuk i thuhet që unë po e kritikoj dikon, po e paragjykoj. Po flas vetëm për gjini, okay. Po kështu në që se flasim për përgjësi, ndoshta të dyja janë din edhe me marrë dhe me jep okay. Kritiken më letë. Iberido, pajtosh me mendime volë, edhe në pjesa para gjykimit, se posh e dëgjohëm pak si reagim. Dëgjohëm tash, kjo është para gjykimit është individual. Sa ma i pa emancipun që je, sa ma i pa vëdishëm që je për prezencën tonë dhe për rolin tonë të shëshri, po për rolin tonë të familje, po edhe për rolin tonë personal, qa që ma shumë kime pas gjykim pa bazë që në të kundërtën quat para gjykim. Tash mundën me qenë para gjykues, mundën me qenë edhe se nga njerë jemi edhe kritika ad hoc, për shembull, nuk marrim për bazë kur gjë tjetër, vetëm argumentin e fundit, ose qatë pamje që e ka pamje, që u diskutu pamjet edhe postimet e ke komenti i fundit i parafoqës. Thënë, ideja është që na nuk shofim në proces, na shofim vetëm një pjesë edhe në qatë pjesë kemi tendencë me kritiku. Për shembull, kritikohet një punë në media për një program caktun, ose për një intervistë caktune, një gazetar për shembull, ose për një, nuk po më ipet një diçka që në gjithë punën e dikujt mundet me qenë jo relevante për shembull. Edhe mirët e linqohet e kritikohet e paragjykohet për shembull për një intervistë që ka bërë. Njerëz janë prirur nga njerë të kopën edhe në detaje jo fort të rëndësishme. Fakt. E kom stër përsërit këtë pjesën e... E kjo është paragjykim andej, sepse ja paragjykon karjerën, e paragjykon individin, e paragjykon intervistën që është bë, po flas për intervistën mëse jemi në format televiziv. Po kjo vlen në të gjitha aspekte. Po e prek pikrisht goxha një temë interesant fakt sepse ndodh sidomos me ne gazetarët, moderatorët në përgjithësi, unë shpesh rendoj kur kemi të bëjmë me tema të tilla, shpesh më ka rastis me përmend, po besoj dëgjues që janë të rregull e din këtë rast sepse kam stër diskutu. Është rasti gjatë një raportimi të drejtë për drejtë që e kam pasur nga kufiu aty në 10 bord. Unë ishte në minus grad, raportova dha shumë detaje që njerës kishin orë nga mërgimi për me votu në Kosovë, edhe ka qenë një lëshimi vogël,
ku unë kom thonë, sepse kam bisedu me njështë që ka qenë në vetura gjatë asaj kohë. Edhe unë gjatë transmitimit live kom thonë bisedova me disa vetura, pa e specifiku njërën. Edhe brenda gjitha detajeve të rëndësishme, brenda 10 minutave në lidhje të drejtë për drejtë, fokusi kryesore, kritika kryesore kanë qenë ku e gjetët gazetarë që pas ka kësi aftësi me bisedu me vetura, që është me bisedu me... Me timën edhe pikrisht po është pak a shumë kjo pjesa e domë, po besoj që po e përmend edhe i Belinda. Po, në fakt ajo është si një lloj përqeshje e momentit. Unë kisha më thënë ndoshta është diçka pak më argëtuese, ju me marr ashtu seriozisht. Sa ke marrë ti se nuk është që... Po, në fakt kanë qenë mesin, po, natyresht, janë nëshime edhe momentin kur je drejt për drejt, di në ndodhën nga njëherë. Po, edhe të me pas parasysh që kur je fytyrë publike ti gjithmonë je më i prirur për paragjykime. Dhe ka shumë rol ajo qyshi pranon te, për shkak se nuk dush me marrë seriosisht gjitha ato që vinë në drejtimin tonë. Sa ballafaqoni në përditshmëri e dona me kritikat të tilla? Në fakt ose se deri diku po i përmendim, po i quajm edhe si para gjykime, mirë po njëtën kohë jepën në formë të kritikës, nëse dikujt i thotë ku e ke gjetë këtë gazetor që e ke vendosë aty, ti po e kritikon, ndoshta pundhonësin që e ka sill pikrisht një gazetar të tillë ose gazetari në përgjithësi. Sulmo Blendi është sulm në integritetin personal edhe të medias po edhe të personit që e bën. Dhe është sulm. Edhe çto farë lloj sulme shijon, lese janë të pabaza në erë, para punës e dyta vinë nga një shoqëri pra po them e emancipuar, që pjesën e kritikës nuk e ka për tendencë me e dhënë për të përmirësuar diçka, po për të degraduar. Se për shembull ta mbjell ndjenjen e pasigurisë, se nuk ka me qenë kylshimi i vetëm që kjo me e bo nga raportime drejt për drejt. Ti jemi shumë sinqerta, sepse ka të bëj me emocionet, ka të bëj me momentin, ka të bëj me settingun që ke qeni përfshin e shumë gjona tjera. Nuk ka me qenë kylshimi i vetëm edhe që ti ta shëtutje kur asë njerë njetë gjatë prezentimeve ose nuk ka gazetarist, dishka, jo vetëm jo, po në përgjësit të gjithë po, njerëzit që dojnë me pas lëshime. Pikrisht mu kjo më pengon, edhe këto e adresoj, edhe në baza ditore, po edhe në baza profesionale. Nuk duhemi me kritiku dikon me tendencë për me degradu, për me ja ullë vetë besimin ose për me e bo mundi jo mirë, jo të sukseshëm, jo... për shembull ta rrirë, po duhet me mësu me kritiku veten mas pari, që me, kur nxjerrim diçka nga goja, ta dim që e kemi përball një personalitet që mundet me undiku. Kaq. E qartë. E dona? Pajtoa me i Belinda që thotë krijon pasigurinë, është shumë e vërtetë që këto lloj kritikash, nëse mund t'i quajmë, krijojnë pasiguri. Unë e vrej për shembull gjatë punës, ajo çka gazetarët hezitojnë më shumë është çka me fol sakt, pritëm pak të përgatit në atë dise. Unë i di çka më thon, po nëse e bëjnë ilshim, mandej po bëna viral, mandej po bëjnë njerëzit hajgare me mua, që ajo e krijon pasigurinë te secili person. Kjo pikërisht pjesa e kritikës që po e përmend i Belinda që jepet ndoshta për ta degradu dhe jo përmirësu ndoshta se të rrek vrejtje në të mirën e personin qalë. Këtë ras po diskutojmë për gazetarë, sepse kritikat të tila jepën në profesionet të ndryshme. Marim një telefonat tjetër. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Inita. Mirë mëngjes. Po shpresoj e keni ditën mirë. Po, faleminderit. Nga Skenderaja, po? Qka po mendon për temën që po e diskutojmë sot? Jemi popull në përgjithësi që i pranojmë kritikat letë? Valla, si popull me përgjithësu kështu, nuk e besoj se na shqiptarët kena shumë vetë besim. E kështu kush nuk i pranon letë kritikat, po mendoj që njerëzit ma me pozitë nuk i pranojnë letë kritikat përshkak se mendojnë që i ulet autoriteti. Tu për marrë një shambull shumë të kjartë, për shambull raporti prind, mësus, ose nxans, mësus, ose profesor, ose të me thonë njerëzi që kanë pozitë pak më të lartë. Tjetra, kush është ma kritikus, femnat a meshkujt, unë po mendoj që femnat, kur kritikujnë, janë ma të lezeqme.
Përderisa në cilën aspekt po mendon më të lezetshme? E japin kritikën më bot apo? Po. Okej. Okay. E për më shembull në rrjetet sociale kur peshon nëpër komente kritikuese, meshkuj domethënë ka një herë kalojnë edhe në fyrje. Kritika është e mirë përderisa nuk kalon fyrje. Okay. Atëherë mundet me pranu gjithkush. Në qovë se kalën fyria, atëherë normal që se pranon kërkush edhe të kundërvihet. Njërë sa matë vrasht, po okay. Mendoj onë. Okej, okay. I pranoni ju leht kritika? Valla, ka njëherë ju. Okej. Okay. Se për një me e s'kalën ka njëherë. Okej, okay. Mendon, kur po thoni nga njëherë ju, e keni këtë pjesën kur mendoni se janë të jo ti drejt? Ti për ta. Okej. Okay. Se kur po flasim tek pjesa e pranimit, që të kemi qartë, ndoshta edhe të mos shkaktojmë konfuzitet tek ju, është ideja e pranoni në fakt si mirë qenë, ose nëse vlera vendosët më kritiku mu diçka, nuk do të thotë, pa tjetër unë me reflektu, mirë po, a e lejoni që vlera më kritiku mu, në këtë rast, dikush me të kritiku juve, apo e stopani? Unë përmar një shambull personalisht, për shambull në qofë se dikush më thotë, që kjo fustan nuk këtu të najtë mirë, okej, okay, e pranoj, okay. E rishikoj edhe një herë, po okay. Punoj në këto, nëse dikush për shembull tenton më kritiku, brenda familjes tam diçka që natosuaza që nuk lejohet atëherë ju, nuk e pranoj. Kritikën, e kjartë, jo. Faleminderit shumë për kohën, pash një ditë të mirë, Nita. Miru pashim e miru dëgjofshim. Ivelina nuk u pajtove, po besoj të ajo pjesën, sepse të pashim më hajë diçka. Tek pjesa e femrave, komenteve, ishte diçka, japin ma bot, ma të lezetshme. Dëgjom, kjo është shumë individuale, shumë individuale. Po ka të bëj me karakterin, besoj. Po ka të bëj edhe me karakterin, mënyrën si e rritur, mënyrën si e kritikuar, e tjera, e tjera. Më thënë, nga njerë, edhe gjinia femërore din me qenë kash dhunshme verbalisht, kur japin një mendim, sidomos në qofse e pat për pjesën e medjes sociale, do më thënë që nga njerë kër më rastis se ma dërgojnë ndë një postem ose për shambull ndë një video të shkurt ose diçka tjetër, sinqerisht më vjen turp edhe shokona në mënyrën se si diskutohet tash pjesa e kritikës është duhet shumë unda, a është tendencioze apo nuk është tendencioze, por a dyta... A dim t'i dalon? Po a jemi jo, të prirë dim? Jo, okay. Edhe dyta për shumbull, po më duke të kuptu, më ka lëpë këtë pjesën me japë kritika, me marë kritika, mas pari nuk duhet asë me dhonë kritik, asë me diskutu diçka, në raport me diken tjetër në qëse nuk ta kërkën mendimin, në qëse okay. Dikusht të kërkan okay. Për me këshilu, ose në thujnë za me kritiku ose dishka, që ta e dona që i kërkojnë shpeshe. Sakt po, në qëfë se ta kërkan mendimin okay. Po, atëherë thuaje, mirë po gjithmonë pyta, je i gashëm ta ndëgjosh verzionin tim personal, apo verzionin që e kënë kokë, po donë me dëgju me zë. I Belina, në rason e që ty, dishka që mu nuk për më pëlqen, edhe du me ta tërhek vrejtin që, për shembull ju mos më dal keq para tjerëve. As kish më qenë ndoshta e dur, unë me të marr dhe me thonë i Belinda, më vjen keq, këtu je shumë ashpër për shembull sot. Dhe... Jo, kjo është këshill. Okay. Për me kritiku dikën se duhet më u dëllu këshillat okay. Prej një settingu një setting tjetër, se për shembull nëse unë kam diçka që nuk po më shkon te flokët ose te fytyra dhe në paraqitje televizive normal që duhet me u tërhek vërejtja dhe më u këshilu. Ose nëse sot ka qenë gogja e... Po e marim shembul, sot ke qenë gogja ashpër në debat, ke debatu, edhe unë jam mikë jote dhe vendose me të kritiku, me thonë sot ti ke qenë jo vetja. A është më mirë me ta thonë unë, apo se më pas kemi të bëjmë me kritikë, nëse unë thëmë sot nuk e qenë i Belinda. Po ndoshta pikrish vetja kam qenë për shembul. Okay. Se nuk unë e mora vetëm si shembul me ilustru në rrasë se... Po ndëgjam kur eskalohet për shembul, kur ka dhunë verbale, kur ka diska që e cënën tjetërin, regulli jemi. Okay. Oshtë e drejt e gjithkujt me ndërhy, mos me lonë me eskalu situata, po për shembul në qëfë se dikush është ma strikt, ma ta themi, ma i vrasht në kuptimin e thënjes
së diçkaje, më varet se si e pranon ai tjetri, sa elasticitet ka në personalitetin e tij. E na fatkeqësisht si shoqëri jemi shumë rigjide. Po them rigjide në kuptimin e plot fjalës, sepse ideja e çtij ndërtimit të elasticitetit është pjesë që punohet gjatë në shoqëri. Sa ma perëndimor që janë shoqërit dhe sa ma të emancipuara që janë, shumë ma letë pranojnë pjesën e ndryshimit në përgjithsi, jo vetëm personal. Sa ma orientale që janë shoqërit, sa ma të pa emancipuara që janë, sa ma të marginalizuara që janë, që fatkeqësisht na bojmë pjesë në shoqëni tillë, shoqëni orientale, shoqëni të marginalizune. Ideja është na shumë vështirë kemi me pranu pjesën e ndryshimit, se jemi 24 vjetë mas luftës dhe halo, nuk pushien ndryshimet që ishtë dasht më u pa, po flasë në aspektin e rritjes sociale, psikologjike, krejt. Se për shumë bëni për shtypje shikust kër telefonoj tha që deri sa nuk të fynë, dhe më thonë të gjitha format e tjera të dhunës verbale janë të pranueshme, të fyrja, pastaj na si kur zgjohemi për i gjumit edhe kemi tendencë me reagu, po deri sa të vjen të një fyrje ka shumë elemente tjera që e përmbushin një kritik, po themi të saktuar, me se po flasim pikrisht për që të shpreje. Për kritikat. Rregullë i Belinda, në fakt, ndalim pak edhe tek valin në përgjësi, po besoj që gjatë përdiqëmërisë punës, ko paskoj kritikohesh, ndoshtë edhe jep kritika, e ke dështirë val, në fakt e përmende që e ke fillu, ke reflektu në këtë pjesë, nuk i merë mosi tendencioze, në cilat rase e ke mendu, se ka lutë shumë rol, mënyra se ti ka transmitu dikush tek ju, që ju me mendu që për shembull unë po të kritikoj dishka për një notë saktumë, se për me lëbom në një ketë, sepse nga njerë dim të jopim edhe kritika tila. Po, une në fakt, problemit e onë është, po dalë pak të onë se ka njerë tuta që s'di me jep kritike, mësë po e lëndaj dikon. Apo dhe qysh e më nënë athjesht në shtamat butën, do shta ka njerë më ka ndodhë rasti që atë fjalin që onë e kumë përpilu brenda me që mi a thonë dikuj kështu të tamën, a kërkan folje që shtë të lera kërën fillon pa ju? Dhe ja kumë thonë vetëm fjallin e fundit, për shumë hajtë që me një gjunë është që asë për zemër se kumë pasë për mi a thonë. Unë shpesh heri kumë po kritika tendicioze, ndoshta ju mësu që më më thonë diçka valë të lutëm bëje në këtë mënyrë. Jo, shpesh heri kumë po të atil, ka pos edhe donat se nga njerë, ka qenë shumë e ashpër, po unë edhe ma herët të thash që e di që ka qenë për të mirën time me gabimet e mija që ku mbo gjatë terenit në emisionën. Asha nënvedia jote i ka marë, ka reflektu. Absolutisht, nënvedia jam edhe jo ndashta vetëm prej donës, po prej gjithve që kanë eksperiencë më shumë, mu ka ndohë që e mendojshë ame tru që kë nuk është të doshë më po më në televizion edhe pikë. Po, kërë e laburojshë ame vetën që qaj kritik ka qenë për të mirën time që unë më reflektu, për me arritë ndoshta në profesionin tim, masa ne i ju mësu që shpoj përseptaj gjitha këto. A halo, vazhdoj që kur du mi a thonë dikuj një kritik, halo nuk di mirë me formulu që shpoj du mi a thonë kritikën, zëpse nuk du me lëndu. Si do mas dikën, në këtë rast vlera është shumë pas neve që ka arë kolege e rej, frigohëm me i thonë diqka se thonë mos po e lëndoj ose po demotivohet vlera. Kuptojmë që ma mirë ka njerët zgjedi me heshtë kështu. Kjo arë dhali. Nuk kësha thonë që është qështja vetë se për shambull vlera është ma e rej, vajë është pak ma me përvojt dhe mëse diqka, sepse gjithmonë edhe njerëzit që kam përvojt dhe që kam pozita, po lidhëm tash edhe me telefonusën që tha, kanë hapsira për kritika. Unë personalisht ki kritikoj edhe prind të mi. Asë njerë nuk kanë reagu keq. Gjithmonë, do më thonë, gjithë njeri që e bën një veprim, a e din që mundet me pas edhe një kritik. Edhe unë i kom kritiku prind të mi, kom kritiku shefat, drejtorin, redaktorin, kryeredaktorin, gjithë. Nuk të thot që gjithë e kam pranu mirë, po kryesisht gjithë kritik që e kom thonë, njerëzit kanë reagu mirë edhe kanë reflektu. Kërkush nuk e ka marë si tendencioze. Për këto për thëmë prapë që kom shumë rëndësi njëra. Këtë bëjmë njëra se si jopin, a dim të kritikoj me dona në përgjithësi? Unë mendoj që ajo që duim të thëmë dhe ajo që e shprejim, dalojnë. Përshkak se do si do, na ja jopim një anë tendencioze kritikës, edhe që ajo e do pëson pakat, që më thonë, efektin e asaj që duim. Ju dëshërëni me transmitu tek të tjere. Dlera, dim të jopim kritika në përgjithësi?
Po, po që kam mendoj dhe u pajtova shumë me i Belindën, ka që ka njëherë kritikojmë paj dit rrethonat, paj dit dy anë të historisë, edhe me njëherë në aksion, do shtanë kritikë, shtu që e kom pas një rast personal timin, u lodha më të spjeguanë në temë të historisë, se gjithmonë, si kur më kënë në loop, në zoom, qka dhe që kom bo, edhe më thash ma mirë le të marrin veç një anë të historisë, që fare dhe të besojnë, se sa me dhunë në spjegim për vetën temë gjithmonë, kështu që mendoj që nuk kemi shumë kritikus të mirë, të e marë parasysh që e lexojmë veç fjallin e fundit, ta më në qështë, është mirë me ditë rrethonën prej fillimit, edhe nëse ka të bëjmë dy persona, ose tre, me i dëgju gjitha anët e historisë para se me qenë gjykues ose kritikus për një gjë. Por ka dhe për atyre që s'ja vlenë asë me marë kritikë për tyre, edhe asë një vjetë, edhe një qëndrej, kësaj që shumitë sa për tyre ndoshta një shumitë e madhe, unë e konsideraj që nuk ja vlenë. Si do mas ato si përfaqësore që nuk din asë qka e jetë u bo, asë qka është mrapa dhe është vishë si kur komend. Oke, në regull, në regull. I Belinda, të kjo pjesa e mënyrës e transmitimit të kritikave, dim të japim kritika, dim të kritikojmë e vend, të japim një mendim të konstruktum ndoshta, edhe mos t'jen si përfaqësore, po e përmend edhe Valja dhe Vlera ndoshta me drejt, deri diku që shpesher japim edhe kritika si përfaqësore, cilat thell në vete nuk e ka një bazë, një argument, që mënyrë me qenë më pas edhe diskutimi, se në momentin që t'jepët një kritik, linë një diskutim, pajtosh ose jo. Sakt. E, nuk muj me thonë me saksit të plot në numër të madhë. Ka individ që mendojnë shumë para se me folë dhe qka, ka individ që e lese mendojnë, po edhe organizojnë mendimin e tyre, dhe ka të atilë që nuk e bëjnë asë njërën asë tjetërën. Të njënë komplet të qërjentum, dezorganizum, nuk kanë mendu qka kanë ndasht me kritiku, se kanë pas për tendencë me përmirësu diçka, po thjesht me thonë diçka të momentit. Kështu që ideja është që adim është individuale. Mirë po, impakti i parë që krijohet, si shoqëni jo, nuk dim. Mas pari kemi mendimet pa përpunun e mirë, edhe nuk më vjen as pa keqë që e thëmë, as nuk du me kërku falje, sepse nuk e kemi të bazuar mendimin. Do më thënë, na kërë japim një mendim, po flasë në suazat gjëra, e dhe po i adresona prapë institucioneve mediale, për shëmbull, e shojnë një intervjist ose një komend caktum dikuje dhe bojnë gjarje, bojnë lajmë. Do më thënë, pa e diskutu, pa e pa para prakisht, pa u informu për qatë, po them për qatë fenomen. Ndodh një fenomeni caktum, pa pas asë një pik informat bazë, kryohet një lajmë, kryohet një nxarje, njerëzit komentojnë, njerëzit japin mendime. Me qenë shushnije emancipume, dhe më thonë që kritika njerë prodhohet brenda, nesh, edhe ajo ka bazë, një kritik e caktuar duhet me pas bazë në që se te kritikan dikan për mënyrën e dukjes ose veshjes ose krehjes ose paracitjes për shëmbull, ti nuk jetë duke i njojt dë dy gjëra bazë, më thënë nuk jetë u njojt rolin shëqëror që mundet me pas a individ, po edhe nuk jetë u e njojt pjesën e shëndetit më ndorë në vijat të trasha për flasë. Ka shërgullimet të ndryshmet cilat japin një paracitje fizike me një dimension të caktuar. Edhe ka një rol social që prapë para pëlqej mësë me qujtë për shambull që jënë matnallët në funksion e jënë kështu, jënë ashtu. Nuk ka njerëz matnallët se njerëz tjerë. Nuk ka pozita që të lejojnë me bodi qka dhe që nuk lejojnë. Ka role sociale që të ipen në një periud të caktuar kohore. Për shambull në një periud të caktuar kohore këtë qenë gazetarit terenit. Sot je prezentus nesër mundesh me qenë udhesi një mediumi. Do më thënë, idea e rolit është e kundërt me idene për ndërtimit e personalitetit edhe funksionit të tanë si individ. Shë që qëto dyja duhet me i dalu mirë, edhe duhet me emancipu shumë, edhe kur flasim diçka, duhet me pas të bazune, unë shumë shpesh, edhe në mes kolegëve të mi, se u morë shembul shumë kolegialiteti ju i si gazetar, në mesin e kolegëve të mi, për shumë bëllep dikush një mendim, edhe thotë se kështu është, edhe unë e pysë, ku e ke të bazuar, ku e ke ledzuar, se për shumë bëllë në që se japim diçka të thënë, sidomos një roli caktuar social, ta zëmë roli i gazetarit, roli i psikologut, roli i politikanit e tjera, duhet me pas mendimet në bështetura, duhet me pas bazë,
të pjesa e personave që janë rol duhet me pas baza akademike, të pjesa e gazetarve duhet me pas fakte, për shembull, të lexuar ose fakte të shkruar ose fakte të para, të pjesa e politikave, po themi sintetizim në nivele të tjera. Kështu që i bie që si shoqëri, nëse ma lejon globalisht, shumë jemi të paditur në këtë kuptimin e vonjes në kritike të konstruktive edhe në shumë aspekte të tjera, sepse domethën nuk kemi as minimumin e durimit për me ulë dhe me emancipu, me u eduku, edukimi o fal. Në ditën që po jetojmë sot, edukimi është fal. Nuk e ke domethën pjesën e mirë të informacioneve që i ke dhe me i shrydzu, edhe e ke këtë pjesën jo të shëndeshme të informacioneve që i merë dhe mbushësh vënerë, edhe më ndaj përdhën vënerë. Edhe më pas e jep të njëjtën energji që e ke marrë, ndoshta edhe kalon te pjesa e toksicitetit më pas. E dona, jemi autokritik në përgjithësi? E kemi të zhvilluar këtë pjesën e autokritikës, nëse unë e shoh diçka që nuk po shkon e kritikoj veten në raste të shumta, apo mendon që... Po, unë prapë mendoj që nisi shoqëri jemi edhe autokritik. Okej. Po, një shoqëri ideale e donës. Po flasim tash për një shumicë, për shkak se nuk është se jemi edhe në gjendje shumë keqe sa i përket kritikave dhe autokritikave. Unë mendoj se mund kara me punu shumë edhe me qytetarë thjesht, me zyrtar, me gazetar, me pjesë ndryshme të shoqërisë. Edhe të se cili e kom pa që e ka një hapsir për kritika dhe një autokritik, që se cili ja bon vetës. Pas çdo veprimi, ne gjithë se cili ndalemi edhe e mendojmë, ose marim mendimet e dikujt tjetër, ose e bojmë vetë. Okay. E kritikojmë vetën qysh në fillim. Unë mendoj që jemi të përparun këtë aspekt. Në këtë aspekt. Pavarësisht e i Belinda, se i Belinda po thotë që jemi shumë keq si shoqëri, po në mendoj që jemi duke punu në këtë aspekt dhe jemi duke u zhvillu. Tash me krahasu periudhat prej luftës edhe deri 24 vite pas. Me hapa minimal, në është ta shumë të padukshëm. Po. Për mendimin tim pra, po themë. Po, në ashtë ajo me një zhvillim shumë të madhë, po mendoj që jemi duke u zhvillua dhe shumë shpejt kemi me ka një shëshri ma vidisume. Po shpresojmë shumë. Plus 33, 48, 75, 76, 77, po diskutojmë për kritikat në përgjësi, a i pranojmë let ose jo. Në fakt, gjithashtu ju bëj ftesë, shkoni të votoni ende në pollin e Open në YouTube, prej atje ku do i nxjerrim rezultatet e do i komentojmë zbashku në studio, të pjesa e autokritikës. Vale, kemi të zhvillume, ose duke unisë dësha vetë nga jo, kemi të zhvillume këtë pjesën e autokritikës. Nuk po du me folë për... Nuk po du me folë për përgjësi, blenë, se e shosë që jo. Shtu, është mendim jam edhe ma të sa kumpon, ndoshta, po flasë për vetën, mendoj që të vetja ko gjamirë. Amo, për shoqëri, mendoj që është shumë e zhvillume dhe që shta ndoshta në hapa minimal, kështu jo edhe që ashtë do kështu. Oke, i Belinda, të pjesa e autokritikës? A disi, na jemi autokritik ku na konvenon, na shkon për shtatë, dhe nuk jemi as pak autokritik aty ku nuk na konvenon. Më thënë, në që se diçka e kemi me interes për ta kryer, na themi këshu është, duhet, unë moj edhe duhet me bo. Pavarësisht rrethonave, pavarësisht individve që ke të bëj e tjera tja. Pra po them, nuk është se kritika ime, sidomos sot publike, po jo më zëshme, edhe jashtë kamerave dhe në kamera, unë jam person që e kritikoj me baza, nuk e kam kritikën të pa bazë, kur po thëmë nuk jemi të emancipun, nuk jemi se kemi standardet dyfishta, nëse sot, mu si individ, i qësaj shoqërije po më shkon për shtatë diçka, thëmë bravo, shumë mirë, ja ka dalë me sukses, nëse mas dy ditësh më cënën, integritetin tim s'po flasë personal, qëka do qovë diçka, nuk po më shkon për shtatë, atër unë e kom tendencë me thonë, a, sa i pa regull të ke, sa i pa ndeshëm karshi me, sa i pa ndeshëm karshi, për shambull, kujdo qoftë, shtetit, ose medjes, ose kujdo qoftë. E kjo nuk më pëlqenë. Kjo është standardit i fyshtë, kjo është kritike pa bozë,
kjo nuk është autokritik, për kundrazi kjo tregon për nivelin e emancipimit një shoqërie. Një shoqërie emancipune nuk po thëmë që është autokritike 24-24, po përmbahet kur duhet me dhonë një gjykem, sidomos gjykem publik, ose gjykem në raport me dikend, edhe në të njëjtën kohë, autokritik do me thënë që ti me përmirësu një sjellje, sepse me thonë që a keq bona sot, keq bona dje me vazhdu edhe në ditët vazhdim sjelljen e njëjtë, kjo nuk është autokritik, kjo është mja legalizu vetës edhe të tjerve në rreth që kanë të bëjnë me ty, se na 24-24 në marrëdhënie jemi. E marrëdhënie do me thënë marrë dhe japë, nësë që fëse unë marrë pa vlerë, marë kritik të pa mirë, marë kritik të pa qënë, marë, atëherë asë nuk japë kur gjo, asë nuk jam autokritike. E në qëto dy pika, nasi shështëni e kemi një hendet të tërë në me. Bisedum në përgjësi për kritikën si fenomen. I diskutum disa prej, u mundum i prej këtë pjesën e gazetarve, more një shembul për ilustrim të... Profesionistët fushës time. Profesionit fushës e psikologjisë. Për çka jemi të prirur, për njësi me i Belinë dhe më pas e vazhdojmë i gjithë, për çka jemi të prirur, ndosha kritikojmë, të cilëm dishka në diskutim, për çka kritikojmë mas leti, ose çka na vije, sepse kam përshtypjen edhe ta e vali që përmendi, kalohet më pas nga kritika më shumë në para gjykim, se sa një kritik, në sulm personal, më pas nga njerë din të jenë kritika edhe seksiste në raport me vojzat në përgjësi, femrat ose gratë. Edhe me vojzat edhe me qunat, edhe me kategorit e ndjeshme të shoqërisë edhe me të gjitha. Po, për çka imi të priori, Belinda, me ndonë, që të kritikojmë le, pa me ndu ndosha dyherë nëse mundemi me qurit kushtime. O Blendi, në që se ma lejojnë prapë ta them për çdo gjë. Që nga mëgjesi derin dark, si është veshur, si është kreur, si po rrenë, si po fletë, si tha diçka, si postoj diçka, si e bëri këtë, si e bëri atë, dhe i bie që në përgjësi, na nuk kemi kohë të punojmë për vetën tonë, me kultivu si individ njerë, se në qëfë se je i zënë duke ledzuar për shëmbull, ti nuk e ke luksin e kohës me po ashtë do postim që e bon tjetëri dhe me kritiku. Në qëfë se je dojlë për shëmbull për një kafe me meqë, ti shef që tem diskutimi edhe të pengon, sepse është acaruese të fyen edhe inteligencën dhe dignitetin në mesin e 4-5 vetëve, nuk gjenë dy vetë që diskutojnë për një fenomen. Ta zëmë, jemi ullur për të pirë kafën e mëngjesit, diskutojnë lajme banale për shëmbull, që lidhen me emrat, në që se ma lejmë prapë me thonë në stradës, së spëdia egzistan si term, ose si produkt, ma shkurt, ose diskutohet diçka tjetër dhe asë njeni, për shumbull nuk e diskutohen që me datën, për shumbull me datë filan, kaq, me 14-in është për shumbull koncerti Filharmonisë, ose filan shkrimtari ka bërë një kritik për filan veprën e ti të publikuar që pas ka marrë çmimi Nobel, për shumbull, ose filan violinisti pas ka arrit me u... si me thënë, me u integru nuk thelomi në gjona kryseshme gjona pakmasi përfatsore që i boj ma letë direkt neve si shëqëri për shambull sa vështirë ke me u qasë në komunikacion ose sa e vështirë ke për shambull me gjithë një transport lokal ose qka dë qoftë, po ka për të ndenë që ata që i ki për bol që është në tavëllinën tjetër mu gjyku për shambull që i ka mathë këto këputa ose se ka vesh këtë gjaket ose se ka qitë këtë make-up, ose këqunim e këqunin tjetër, kush qenë ka personi i tretën të avëllin. Më thënë, këtu janë nga rkesa që nasë të shushni i bojmë edhe i bojmë baza ditore, edhe në që se na thojmë jo, nuk ja bojmë kështu, se nuk jemi të tilë, kemi tendencë me ja bo vetës të rafshë dhe të tjerve dhe me vazhdu me plusku e mos më mësu me në tu. Po them metaforë, sepse me notin po në kuptoj zhvillimin tonë si shoqëri. Zhvillimi si shoqëri nuk nisë nëse nuk kemi zhvillim personale vetanak, po them. Në regull, Edona, në qka jemi të prirë të kritikojmë kështu mas leti, qka na vjen për para? Po, edhe në mëndoj që kritikojmë për gjithë shka, në gjitho aspekt,
po nuk mendoj që fokusohemi më shumë te veshja ose te pamja. Ne kritikojmë edhe me gjona që përballemi çdo ditë. Ndoshta ju për një koncert të filharmonis, po për komunikacionin as kemi çare pa kritiku se cili, se krejt përballemi me çato, si nëse je vozec, nëse je uthar, nëse je gjithë e dim gjendjen në cilën jetojmë, edhe mendoj që si popull jemi shumë kritik edhe ndaj institucioneve. Shtetërore sidomos, ndaj gjithçka pak, gjithçka që ka të bëjë me institucionet kritikohet, kanë përshtypjen me të drejtë ose jo. Në momentin, fakt edhe në përgjithësi, në momentin që jeni figurë publike ose keni rol, një pozicë caktuar në shoqëni, më pas edhe kritikat janë kështu rrufet. Unë thashë edhe më herët, kur je fytyrë publike, je më i prirur edhe për paragjykime, edhe për kritika, edhe për sulme, edhe për gjitha. Edhe mendoj që estrada, se fytyrat publike, dominojnë në shoqërinë tonë, qysh e tha Ibelinda, sa i përket kritikave dhe paragjykimeve, po mendoj që ata edhe punojnë në këtë aspekt, se në shumicën e rasteve ata vetë bojnë skandale, për me i tërhek qëto. Për shkak se ju konvenon, ndoshta për klikime, ndoshta për të ardhme, për vëmendje, për gjitha. Okay. Edhe nivelli populatës ja u shqen këto, se mirët me këtë pjesë. Edhe nëse ma lejon vështë një të shkurtër, se prunit një dimension shumë të bukur, që unë e kom fort për zemër. Na kritikojmë edhe jemi shumë, si më thënë, e kritikojmë komunikacionin non-stop, po qka bojmë na si qytetarë për me lecu që të gjendje, asgjë, për kundra zi e vështërsojmë. Në që se jemi 4 antarë të familjes në familje, që vëzisim veturat, 4 të dalim me vetura jashtë në mëngjes. As njeni prej atyne që kanë veturë në shpe, nuk e lenë veturë në shpe dhe me përdor një transport alternativ ose me hec kam. Ti shef Prishtinën që është e ngulfatën, kur vinë prej punës në orën 5:30 ose 6, 4 vetë antarë të familjes, 4 vetë vinë me vetura. Edhe ndoshta distancë prej njëra tjetërës, hapsirat ose ambientet ku punojnë i kanë ta zëm 5 minuta 10 largë njëra prej tjetërës. Se Prishtina si e tilë, si ambient, për shumbull, ta jep mundësin që me lviz edhe në këmbë, se puna ma e largë, po flasë për qytet, pa e kalu rrethinën, mas shumë të qka duesh me hecë është 20 minuta, për me mri kudo. Edhe kur i dëgjoj, dhe kritika që i kemi edhe raport me qeverinë, edhe raport me të gjitha shkollën e tjera tjera, qka bojmë na? Për që ato po thomë është standard i dyfisht. Na kritikojmë dikend, po vetë nuk bojmë kur gjo për me... Ose na si pjestar që saj shoqërie, qka jemi na aktiv? Qka kontribuojmë na aktivisht në shoqërit cilën kemi me i rritë fmit të tonë në të ardhmen. As një gjë. Më thënë, me shembul vetanak nuk kemi kërka, e mande e qojmë gishtë e ndikon tjetër. Që kjo është e dëmshme, edhe që kjo të rëgën për nivelin emancipimit shoqënorë. Në regull, Ibelina, në faktë, të marim dhe mendimin e valit edhe vlerës, më pas do flasim për gjendin emocionalit të personave cilët kritikohen vazhdimisht. Po fletë ka që mirë i Belinda sa që ndoshta duke dëgju çdo ditë për shumë vetën në ato që ka bojmë, që ndoshta nivelli diskutimit, nivelli kritikës është barabar me zero, sepse ashtu si që tha ne nuk bojmë asgjë për ndoshta për vetësimin, të paktën po e marim shembul komunikacionin ndoshta të veturave. Shumicën më të madhe, sepse me sa duket pyetja ke në fillim çka kritikojmë si shumë gjatë ditës, shumicën e kohës jemi në punë, ndoshta edhe ja kemi me kritiku njani koleg që shoka duket sot gjë që shpesh e bëj, kemi me kritiku që shë boni paraqitjen sot, çka boni sot në emision, gjë që është e lladhshme çdo ditë edhe bëhet bajat ndoshta edhe me veten, edhe andaj thash Ibelindës çka çmir po folë gjeta veten në shumë situata që Ibelinda i përshkruajti. Kam përshtypjen që as me kritiku nuk e dim as çka po dojmë për mes asaj kritike që ne i japim çdo ditë, qoftë brenda punës, qoftë në përditshmëri, por unë thash që shumicën e kohës jemi në punë, nuk kemi kamë ikë, ku shkojmë shpejt jemi të lodhur, e kritikojmë pse s'po na merr xhumi kaq shpejt, kujto tjetër. Kjo vlera shkurtimisht e kjo pjesa e asaj se çka kritikojmë në përgjithësi. Shkurtimisht për gjithçka Blendi tu fillu prej pamjes, veshje, postimeve në Instagram. Mas një udhtime, ku mërë kje pare më shku, shkojnë handi këndi qka, këto është shumë shtrajt, këto rënë kjo, që shpëmojnët kjo. Kështu që mendoj që to sëndët, si përfatsore që s'kemi ideja që ka këmë bra, pa jemi ma... Ma të prirur me i kritiku dhe me lehtë me dhonë kritika. Mas një edhe më punë është veshja e gjithë shka tjetër që është asot kanë drejtë për mu. Ka o të kritike.
Po, të flasim pak për gjendjen emocionale të personave. Në momentin që kritikohen, sa ndikon ajo i Belinda tek ta? Po më pyet cilët janë më keq? Po. Ata që japin kritika pa vend. Të më thënë, më keq emocionalisht duhet të jetë ai person që nxjerr diçka të paqen nga goja. Si përjetojnë ata që marrin shumë kritika? Dërsa ata që si e përjetojnë prapë është individuale. Ka njerëz që përjetojnë në mënyrë jo të mirë, ka njerëz që reflektojnë, ka njerëz që si marrin për bazë fore. Okay. Më thënë, ose janë ta, ka dhe një deri person... Në nivelli vetbesimit, të diskutum deri diku. Po, në uljen e vetbesimit, po. Ndoshta humbjen e një dëshire caktume për një fenomen, për një diçka caktume. Për një profesion caktume. Po, kritikohet gjatë në kohës, do të të gogja... Mund të pas ndikim kjo pjesë e kritikave? Shumë ka ndikim, sidomos, po prapë në që se pëmpyt kush është ma në mënyrë ma të papërshtachme, edhe kush emocionalisht është ma keq, janë njerëzit që bojnë kritikat pa baza, njerëzit që japin kritika që nuk jau ke kërku mendimin, njerëzit që folin kuturu pa pik logjike në një diskutim cilin e kanë personin që e kanë për bazë dhe janë të zhvillu diskutim. Dëmë thënë, këta në aspektin e shëndetit mendor janë shumë atë rënduar. Dërsa personin të cilin, për shambull, e ke për target me i bë kritik, po është kritik me konotacion për me u përmirësu. Ti zgjedh gjuhën, ti zgjedh mënyrën edhe ti zgjedh vendin ku ja thu kritiken. Se për shambull, do njeri prej neve ka mund mos me qenë sot në nivelin e duar në paraqitje televizive, po na nuk ja të rjekim vretjen publikisht, për shambull redaktori, producenti, punojnësit media, e merë veç mas ja shpjegën, ja paraqet pamjet, për shambull ku ka shku, ku s'ka shku, e tjera, tjera. Më thënë, ka mënyra të lloj-llojshme për me adresu një çështje me, si më thënë, me dëshirë për me përmirësu diçka, edhe ka të tillë që, pra po them, thonjë za kritiken se ajo din me qenë edhe dhunë verbale, ose dhunë e shkruajtur, ose për shumbull tendencë për me dëmtu diken, emocionalisht njerëzit mujnë me përjetu shumë rënd, përveç ulljes vetbesimit edhe autokritikës, për shumbull të i bën më undit pa dëshirun në një ambjen caktun, e humbin sensin që e kanë për vetën dhe të tjerët, nga një erdin me qenë pasiv-agresiv, nga një erdin me qenë agresiv, nga një erdin me ta pritë momentin edhe me ta përdorë që ata në mënyrën ma të papërshtachme të mundshme, nga një erdin edhe mos me u përmirësu për kundrazime të degradu. Një gjithë vetme që du me lojnë përësi është që na nuk muj me e bo dikën musjel mirë dhe më undi mirë, të i thonë diçka të keqë ose të e lëndu. Dhe më thonë nuk mundesh me eshti më undi mirë një rion edhe me vepru mirë kër e qërtan, sidomos kër e qërtan pa bazë, po qërtimin qëfar do forme nuk është, po themi, mënyrë e mirë e disiplines ose edukimit ose e modelimit të sjelljes. Pra ndaj, kritika duhet mas pari me u përpunu brenda kokës së personit, me u kërku nga tjetëri, në që se nuk ta kërkan dikosh një mendem, ju lutën për mbaun edhe mos e jepni. Se le që se është i njëherë e para punës është i pa vend, sa i tjetëri se ka kërku dhe nuk pi interesan, po i dyta mundet me u kuptu edhe me u, si më thonë, me u përdur në forma jo të shëndechme. E për me rujtë shëndetin me ndorë, për me mbajt pjesën emocionale, po themi, ma të shëndechme, ma të pranushme, duhet që me mendu shumë mirë para se me folë. A mu i me marë që të një shambull që është shumë e vërtit, se realisht nuk mund është me hapë kritikën, kër është e tjetërin që është shumë ingarkume emocionalisht, dhe du të me pas te për kujdes. Unë e këm një rast timim para mujë, jo, se di, edhe isha e ingarkume shumë emocionalisht, edhe kër më po Diana, motra em, tha edhe në emision flok mos i bu më kur ka që rrila, që aty e kom njës me kajtë, dhe me thunë më bu bal, edhe thash, as po më shetë që jem shumë kaj që të moment jetë më thunë e një kritikë sa do që e vogël, ka qenë po që ke për qatë ditë ke e tepër. Kështu që me të vërtet është me rëndësi me po edhe në tjetërin, se qëfar gjendje është, se është shumë lartë me qitë tjetërin edhe me lëndu, edhe me qitë. Edhe me po njëri unë, ju vetëm me një shqisë, po me të gjitha shqisat e trupe. Definitivisht. Kjo është, marim një telefonat tjetër për ditën e sot, me jemi drejt minuta të fundit të debatit të ditës. Alë, për shëndetje? Për shëndetje. Mirë më nxes.
Mirë mëngjes, Blendi. Mirë mëngjes, Nora, tash dëgjova plotësisht. Po shpresoj keni një ditën mirë. Po mirë, shumë mirë. Çka mendon për temën që po e diskutojmë sot? Mas pari për vlerën e kam një fjalë. Mhm. Vesh po duam të thonë që ti gjithmonë dukesh mirë. Mos e vret mendjen që thonë këta vllazërit ton. Faleminderit Nora. Sa për kritikat, më i me thonë që kove të fundit jemi bo dhe i mënda i kritika, se gjithkon ki kritika, bazë e pa bazë. Mm-hmm. Mendojnë që i pranojmë letë? Unë mendoj që jo. Në varët, unë e po flasë tash për vete. A i pranojnë letë kritikat? Jo, nuk i pranojnë letë, po në varët kush është taj person që bon kritikën. Edhe në varët, qëfar kritike është të më dhona, ka baza, s'ka baza. Prej kujt e pranon më letë, e prej kujt jo më letë, sepse po i përmendëm edhe këtu deri diku këtë pjesën si najrë që varësisht prej personit. Mirë po, a jemi më atë prirur me marë kritika prej dikujt që e njohëm dhe kemi afërsi më atë madhe me të, i marim më personali apo prej dikujt që nuk e më njohëm edhe nuk kemi një afërsi caktu me... Jo, për dikoj që nuk e një, s'kam afërsi i bëllas ajo kritik, as për shtypje së më bënë. Unë okay. Kritikën mu i me marrë për personave të afer që i kanë, që i kam shumë të afer. Për ndryshe për njerëzve tjerë, që mund me kanë me bazë ato kritika, kur se ka i din, kur shi e qa i edhe s'ka bazë ajo kritik. Për shambull, dhe me thonë vëqë e lëshën që është të hajtë, që shi nga bokove të fundit vishë t'ja prishit ditën dikojtë. Kjartë, kush janë më kritikues më shumë? Kush me ndonë se kritikojnë më shumë? A valaj, s'po di që a me thonë kove të fundit që shetë cika dhe ma herët kretjen apo një kret. Okay. Okay. Për shambull, dikur që lëshën një kritik, hajtë bërë vëc që ti në vëc t'ja boj bajat. Atë nashtë ta bashkë i pëlqenë që ajtë përsen që ka bo dishkame në i postem, ose që shetë cekët majeret, ose që shovesh, ose që shfolje, i pëlqenë, gjelozën, dhe hajtë t'ja lëshën një kritik sa me... Sa me bo nervoz, sa me aprish... Te kritika tendencioze, ke fjallë. Tendencioze, po. Ka shumë të tila, që... A mendojnë se janë të shumë të tila? Shumë, po fundit krejt me tendenci kanë, shumica, ju krejt, bitë shumica. Që zhecik edhe vlera, që tha. Edhe me blet diqka, edhe me shku dikon, pse shkoj, që shë bleti, pse e bleti, pse foli që shtu, pse tha që to, okej, t'kapën dikon. Edhe kështu që unë për vete nuk i marrë, edhe me të thonë drejten jam pak një farë tipi që edhe nuk mujnë më më dhonë njerëzit që nuk kam fërë të afërsime ta, nuk mujnë më më dhonë ajtë. Ju a jep një shumë kritika? Jo, jep i aty ku duhet, për shambull fëmijëve të mi. Okej. Ose dikoj që i kam shumë të afër, që është që diçka së është në regull, se për ndryshe njerëzit që i kam pak më anë, se shëtë arsysh me unë e mi dhonë kritikë. Kjartë, Nora, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë, ju me kalon e mirë. Të mirë. Në fakt, nga kjo moment, Elus Regjin të nga bëj gati edhe polin me rezultatet dhe e komentojmë zbashku me tëftuarit, dresa pranojmë telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Avnio, sheni që sheni. A jeni përgjësi mirë? Mirë, faleminderit zotë një avne, po shpresoj edhe ju jeni mirë. Pre nga po na telefononi sot? No, në telefonoj ka Pantina, ka komune e Vushtris. Na vje shumë mirë, e ke njës ditën mirë? Dita gjithë njësët mirë. A e ke marë sot e ndë naj kritikë, ose a ke dho naj kritikë për naj kënë? Nuk jepi kërkuna kritika se duhet më kësi mas pari për vetë vetit. Da, okej. Më të me kriku vetën, por që sa si vetë vetën, që si askondin. Edhe me kriku dikush, duhet me bojtë. Duhet me ditë qëfar mindyre, e qëfar qile, edhe me jaksuje, e me avit nga veti. Qka më ndonë, si shoshni, zotë një avni, si shoshni në përgjësi, a i pranojmë letë, kur të na kritikon dikush? A e kemi të letë? Po, duhet me pranue. Me të vërtet duhet me pranue edhe ato të qesh. Po, duhet po, ne pedim qka duhet, po a i pranoj më shpuna se? Po, duhet me i pranu, pse ja? Po, qishëm biset me shoshni, gjdo san duhet me pranue. Nuk duhet ku i dhue, e me pos ne farë nga tresën, ne farë i dhnimi, ka të duhet me kom bisetat e qelta.
E Kjor, ju a pranoni kritika, kështu prej miqve, prej... Prej miqve, prej shokve, edhe që se një ofiq e pranoj, po mënyrë shumë qërë, no, e shumë okay. qërë shumë, e aviti nga veti që quditët qysh. Okay. Shdo njëri avitet me sinceritet, me dashni, pa dyshim me të në mesilit e mira. Nëse i marim gjonat shtruar, i marim gjonat qëtë, pa dyshim se dhe kuptimi, është, e kemi ma të letë më kuptu, ma të letë me... Na jemi gjithë duhet me kuptu një unë i tjetërin. Pa dyshim se po. Unë do në një ditë qytetë që televizioni, edhe e poshë një vojë shëtë bukur po e shkonë e moshune. Tha është me vërtet ko ke bukur, tha faliminderti, tha për lavdatat e tua. Tha është me ndirë qafsh. E ko shumë që të rrenë. A? E të setë që mas po duhet me pranue. Okej, okay, po në pak po... Edhe komplimentet mi pranue. Komplimentin, po. Jo, e ka po besaj tek pjesa ku njerës mundën me marë në momentin që jep po, një komplimenti kujtë si nga të smim, si e kjollë. Zotë një avnion, të falenderoj shumë për kohën. E unë e ty falenderoj i e shumë i papom, shumë gjoni mirë, shumë i meqëm, po amin po të harroj. Blen, shli edhe në pak. Faleminderit. Ti shtroni më shli. Jo bre se mirë. Mendimin kritik e ke në rregull. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe për energjinë pozitive që e përçove në studio. Zotë një amni nga Vushtria. Morëm një telefonat të Rodhës. Alo, përshëndetje. Po diskutojmë për kritikat, a i pranojmë letë kritikat. Kujtë po i themi për shëndetje sot, për i cilit vend? Sot kryesisht i kemi posë gjithë telefonuosit nga vendi, nuk e di diasporës, sot e kemi posë matë qetë. Alo për shëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Për shëndetje për juve, që ta mos aferë që i paski. Shumë faleminderit. Për shëndetje. Për nga përna telefonat. Për krejtë Kosovë, për i Gjermonie jëmë gathiri. Na vesh shumë mirë, e keni njës ditën mirë. Elhamdulillah mirë. Sot poshem, kur kam poshem, ju shiqaj se keni zakonisht temat mirë. Shumë faleminderit, e vlerësojmë shumë kohën tuaj. Qka me ndonë për temën që për diskutojmë sot? A i pranojmë letë kritikat? Qërë, na si popull shqiptar jemi të njoftën që di me mësu në tjetërin shumë. Po, me konë që ata që i kanë punë të veta mirë, e i kanë punë të veta mirë, me mësu dika nuk konë mirë, ata që i kanë punë të veta, Allah, me mësu edhe të tërkan mazi ty, bën ka po shqiptare që të linë. Okej, a jeni ju tip kritikues, i kritikoni njerës në përgjësie, kam fjallën, kur japim kritika konstruktive, kritika me vend. O, qëre, kritika, unë nuk e kritikoj kërkanë se në mujë, që a me këqyrë punë të mija, kom punë të mija, bëtë që edhe të punëtorë me i punësu, Allah, e se nuk më i kry, se jo të la me mësu edhe të tërkanë, në me këqyrë të tërkanë, po punë të tërkanë, në nësë këqyrë, që ajo problem. Ideja, për shumë, kur ne e kritikojmë dika, nuk do të thëtë se po mire me punë të huja, ideja është dëshirojmë një person të afër të zemrës me po mirë dhe i kritikojmë për me reflektu, mësë mi përsërit ndoshta gabimet ose kjo është mi adosht mirën edhe tjetërin. Nga, qaj që ka nevojnë për kritika, o shumë e thjeshtë, kur është një njëri nevojle, shko në vetë një njëri që e ka o punën mirë, që shë ke boti mirë. E kritikat pa nevoj, pa i pyt dikosh, mu mënu me mësu dikon, ose pa interesu dikon, mu mënu me mësu dikon, o problem, po. Të na u bo fatkecisht kjo, zi. E shpesht, po më ndonë. E shpesht. E kjo. Faleminderit shumë. Por mos me thonë të prune e shpesht minimumi. Okej, faleminderit shumë edhe njerë për kohën, pas një ditë mirë. Gjithashtu, kalon i bukur. Shumë faleminderit. Po besoj që regjia tashme i ka gati edhe rezultatet e pollit, na konfirmon kushtrimi besoj, njërë që ti komentojmë zbashku në pyetin sa i pranojmë letë kritikat, kemi pas mundësin të votoni në YouTube qysh prej fillimit të emisionit, kështu që nëse i kemi gati, nëzirëm në dalje, po, a i pranojmë letë kritikat.
40% e votave kanë orë në opcionin po, derisa 60% të tjera në opcionin jo. I Belinda i prite me qenë të tila. Ndonë se ju ishe tek pjesa e jos jo, në përgjësi. Jo, ose ndëgjëm, prita që me qenë pagës ma real. Në okay. Futbol, po e shef që edhe në, vet, në, si me thënë, në vendim vetanak, edhe në gjykim vetanak, prap kemi tendencë me e ngjyru së roz pak realitetin. Mm-hmm. E kjo është e dhimshme në të gjitha aspektet. Nuk pëndalemi tash me diskutu pjesën pse tek esti, mm-hmm. se nuk kemi as kohë, as mundësin mm-hmm. këtë format. Mirë po, unë mendoj që që kjo është dashë me kondikon 87-8 me përqindjen tjetër e mbetur, është në shlëshën një përqindje që okay. të populatës që s'kanë votu okay. ose të shikuzve ose s'janë marrë me mendojnë që dhe kjo pjesa e post nuk janë tregu njerëzit shumë rali. Jo, kanë, jo. Është jo. E shka dëshirojnë me besu, ndoshta. Sakt, dëshirojnë me besu ose kanë tendencë ka njerë me pas një besim patologik që nuk është i vërtet. Mm-hmm. Se ta zonë prej neve, sa vetë jemi qëtu në studio, 5, hajde na kritika dikush për diçka, edhe na shef, dështa përveç e donës, na dëshush kemi tendencë për me kalun vetë mbrujtje në kuptimin e plot të fjoles, sepse ideja e kritikës njës prej pjesës punës vetanake. Më thënë, unë pranoj një kritik, nësaj se jam autokritik një herë, edhe kam po, e kam studiu fenomenin, edhe po kërkoj ndimë. E ta shësa 20% i kjetë shikuesve në qëtë përqindja? Unë e shprestoj shumë. 20% po, njënë sigurata telefonu që thanë, unë i pranoj letë kritikat, po pjesa tjetër jo. Edhe mendoj që për okay, për këtë arsye pyetja ka qenë pse edhe pyetja është e parashtruar me sot të tillë, por çfarë do të vlerësojmë shumë i saktë. Po në përgjithësi shtrirë në popullatën e gjerë s'ka lidhje me këtë pjesë. E kjo është dera, i pritet me çën rezultatet e tilla. Edhe unë mendova që ndonse është e pjesa e jo 70% ose më lart deri te 10%, po që e kjo, fakt kishme qenë mirë nëse është 40% në fakt. E kanë fjallë nëse i pranojnë kritikat, po, ideale nëse i kanë kritikat me vend, me argumente dhe të bazuara. E dona, që ka me ndonë? I prite me qenë të tila, me këtë pjesën e pollë, ju e dini paka shumë se si shikuesit. Po, në fakt edhe unë prita që më shumë kanë me thonë që jo, po besoj që është pak ma reale, se po e theksoj prapë që mendoj që janë njerëzit që thonë që po, një pranoj kritikat, po pjesa tjetër e shoqërisë jo. Edhe që ajo i ka busi në me dyshje, a me votu po ajo. Po, edhe mendoj që jo. Përqindja... Okej. Okay. Voli? Në fakt, unë qësh kisha dasht, une me qenë edhe 90% po, mu kish bo qefi për me pranu, ama qka është, qka na e shohim, qdo dit e balafa qohimi, unë e mendoj që 90% është jo dhe absolutisht që më do këtë jo reale, i gjithë polli i dhe votimi ditës së sotme. Sepse jemi tek joja. Edhe ideja është që prapë edhe kjo përqindja ndoshta që është bë, unë edhe shikues që kanë, unë e pranoj, po këta të tjerë se pranojnë. Më thonë unë jam i mirë, po këta të tjerë nuk janë të mirë. Ky nuk është gjykim kritik në fakt. Nuk është gjykim kritik, se nuk muajmë na në mesin e kësaj përqindje, për shembull me thonë që unë e pranoj valla kritikën, po blendi se pranojnë. Ka pe marru në këto, kjo është puro paragjykim pastaj. Edhe qëtu qalojmë na, vlerësimi, paragjykimi, kritika, këtë jënë një. Këtë jënë me një... Me një tes. Po, me një tes, me një pik. Kjo është i Belinda. Nuk e kanë asë një vit hull mes që i ndonë. Pa, kjo është debati ditës për ditën e sotme. I Belinda, në falenderoj shumë që është pjesë e emisionit edhe, po besoj u mundum që me elaboru dhe ridikun gjitha këto pjesën e kritika në përgjësi, është shumë knatësi. Falimderit shumë, Lera, falimderit shumë dhe njerë për konë. Faleminderit shumë për kohën e dona. Faleminderit Blendi. Vali gjithashtu. Kënaqësi. E një falënderim shumë të veçantë për gjithë ata të cilët kanë zgjedhur me na ndjek sot qysh prej fillimit të emisionit, për ata të cilët votuan në pollen apo në YouTube, për ata të cilët telefonuan, si dhe një numër i madh i komenteve të cilat kanë arritur që un fatkeqësisht i posh me vonesë dhe nuk pata mundësinë me lexu që kanë ardhur në drejtim të Viber, kështu që ndjes Dilarës që i ka dërguar gjatë kohës edhe un nuk kam qenë vigjilent te kjo pjesa e komenteve. Ky ishte debati ditës. Ne bashkë jemi sërish nesër, është koha të ndahemi me një blog të shkurtër të marketingut. Në fakt ju ftoj të abononi në kanalin ton zyrtar të YouTube. Atje mund ta gjeni emisionin e plot, debatin e ndarësi dhe pjesë zat interesante të emisionit. Derisa nëse keni tema të cilat dëshirojmë ti trajtojmë e të na sugjeroni, mund të më kontaktoni
edhe në rrjetet e mia sociale, në Facebook me emrin Blend Aliu, si dhe në Instagram me emrin blend.aliu. Deri në takimin ton të ardhshëm, e çesh nesër, mirëmbrëmje.